dhe për emrin shqiptar. Shqiptarët e Italisë, Greqisë dhe kudo tjetër nuk kanë përqen kur vetëm sa t'jemi unë këtu për balë asnjë cënimi të emrin shqiptar. Kanë vuajtur bollë për ta ngritur kokën dhe as ata, as Shqipëria nuk e ulin më kokën. Tani ne dimë më mirë se kushdo. Plagët, problemet, të metat e dobësit që kemi dhe që i luftojmë për ditë. Po kush hedh balë me Shqipërinë dhe me shtetin shqiptar? Duke na treguar dhe me gisht, siç bënë dikur që sulinin kusur shqiptarve, duhet dhe ta marrë kurdoherë përgjigjen tonë. Me punë patjetër, po edhe me fjalë sa herë që është nevoja. Me vepra dhe me krenari sa herë që ne flasim për Shqipërinë. Ata thanë që nuk e kishin me Shqipërinë dhe me popullin shqiptar, po ama dëmin ja bën Shqipërisë dhe shqiptarëve. Në syt e të gjithë audiencës tyre italiane. Dhe nëse nuk ishin nisur me këtë mendim, këtë bën. Po me kë e kishin ata në fakt? Ata e kishin me qeverinë e tyre. Dhe deri këtu janë në drejtën e tyre të shenjtë. Por ama kur pastaj i fusin vallë dhe qeverinë tonë, duke marrë autobote me llum nga kanalet e ujërave të zeza politike dhe mediatike këtu në Tiranë, për të thënë atje se marrveshja e qeverisë italiane me qeverinë e Shqipërisë është vetëm e keqe, po është bërë dhe me një narkoshtet, me një qeveri ku shumë antarë të saj na që nga dënuar si të lidhur me mafian, ata shkelin jo vetëm mbi të vërtetën, po dhe minderin dhe me dignitetin tonë shtetëror dhe kombëtar. Bashkëpunim me një grup shqiptarësh që ju i njihni shumë mirë, që s'kan atë, s'kan fe, s'kan din, s'kan iman, që ju nuk e bindni dot popullin këtu me gjithë shajin dhe shpifin ditë natë për vite shtëra, po vetëm humbasin dhe diskreditohen për ditë në sytë e ti, rai tre dhe a dy shfaqe të neveritshme të një gjasme gazdarie investigative. U përdorën si heronjë të këtyre shfaqeve figurat e errta. Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare për tërë zezat, një i arratisur i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK-u, një i mbyllur në arrest shtëpie nga gjykata speciale antikorrupsion, një i përjashtuar nga vettingu në sistemin e drejtësisë, u mor edhe do një opinionist veteran i luftës me gjysmën vërteta kundër meje dhe qeverisë sonë, qysh se s'mbahet mend ku diun kush tjetër, ndërkohë që u trajtuan si personazh negativ të shfaqjes deri te personalitetet politikës dhe kulturës italiane miq të Shqipërisë, apo lloj-lloj individësh këtu të njohur të panjohur, duke hedhur balt akuza, dyshime, pa asnjë lloj fakti. Por në fund, shfaqja që dukej si një çorb TikTok-u, qep, shqep dhe bashko fjalë dhe imazhe sipas skenarit, nuk tha asgjë tjetër, përveç jashtëzierjeve të ujrave të zezat politikës non grata dhe të kanaleve mediatike këtu në Shqipëri që i shërbejnë asaj llum politik.